Por prapë shkoi në zyrë ambasadori amerikan zoti Kurti. Zoti Kurti pati dje bisedime me Shpinë Bardh, me senator të ndryshëm. Marrëdhëniat me Shtetet Bashkuara të Amerikës zotit Kurti kanë përfunduar. Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk i besojnë zotit Kurti. Zoti Kurti do të përfundojë aty ku ka përfunduar Sali Berisha, por unë mendoj që në rrethana shumë më të rona dhe me një ton shumë më të ron. Shtetet Bashkuara të Amerikës negociojnë edhe me Kinën, edhe me Rusinë, edhe me Iranin, edhe me Korenë e Veriut. Pra, takimet e ambasadorit nuk do të thotë që ata ja kanë falur atë çfarë ka bërë Kurti, jo dje, jo para një jave, por çfarë ka bërë tash e 20 vite kundër Shtetit Bashkuara të Amerikës, ai ka qenë kundër Bushit, ka qenë kundër Clintonit, ka qenë kundër çdo presidenti amerikan i cili e ka udhëheqë Shtetet Bashkuara të Amerikës.